nëse jeni dakord, unë mendoj që Tirana pati një lloj kulmi, po kulmi pati flamurtar. Ktu me gjithë drejtën e botës është më justifikuar dhe më logjike se kur. Përballet me Barcelonën, ky është momenti i golit që Vasil Rudzi ka shënuar Barcelonës. Ora po, jo gola do sidom, ora Muxhë. Kjo është antologji futbollit. Po shohim gola të bukur se shikoj se vlera vlera Vasilit të shipe çamarrje ka bërë, shit çamarrje, shit çamarrje. Po pra stopimi, nga stopimi diçka ekzekutiv perfekt. Nga sistemi atë në atë kohë i Kupës Kampionës, ka qenë Kupa Kampionës, Champions League, domethënë Vlorës ose Tiranës ose Partizan mund të bide direkt në Barcelonën. Sepse ishte sistem kanë dhe pamjen e Partizan e Beogradit. To gola Vasili pavarësisht se u ju qenë në Vlorë. Vasili nuk i kishte të rastishme, i bënte për herë në kampionat. Po patjetër, patjetër, patjetër. Po pavarësisht i rritet vlera u se ishte Barcelona, ke parasysh në Porto Bizarre. Ai fantastik ka qenë. I kanë bërë për herë në gola të bukur. Ne kena parë në Isulbus në Europë në gjashtë. Zaki kishte një sjellje të gjashtë me Rusi. Goli fantastik që dhe i Kolkushës në Beograd. Kualifikimin në Beograd. Ka qenë një gol perfekt. Rusi si përjetoi? Si përjetoi? Dhe mendimi im, të gjitha gjërat, përveç gjitha stacimi dhe të gjithë të tjerët që ciklimi i ekipeve, mos harem dhe një gjithë tjetër, që të gjithë futbolistat që u bën futbolista, u bën me shumë stërvitje. U bën me sakrificë me stërvitje. Kanë bërë sakrificat jeshtë zakonshme. Tu ka shumë komplet, ka shumë për të gjithë. Ka shumë që bëshin dy stërvitje në ditë dhe të tratë dhe bëndë mënyrë në ditë vuale qdo njeri qofë në darka për mëngjesë. Për të arritur, të paktën, të arri e një cilësi, të arri e diçka të madhe. Flamurtari u ndërtua me punë, për mendimi tim. Por, fati mirë i flamurtarit, qëlloj që ai Brez kishte dhe shumë talente brënda, pa përmundur shumë emra, se zdua, jo? Ka pasi mbrojsa shumë të mirë, si Qipi e Tao, Ruci, e dhja, ka pas Bubeq, Kushta, Ferko, ishin Ferko, Gjondeda, Zjaj, dhe ky kompleks, për mendimin tim, rol kryesor në këtë kompleks ka pasur marrëdhënia që kanë pasur lojtarët me njëri tjetrin. Kanë qenë lojtarë të cilët ata dinin ta respektonin shokun brenda në fushë. Kemi dhe golin e Kushtës në Beograd ndërkohë, regjia mund të mundsoj. Po, kjo i bëri që brenda në fushë. Le ta ndjekim me komentin e Grillos. Ndjekim se është një gol shumë i bukur, jo? Shumë i bukur. Gol fantastik. Fantastik. Kujta ka kërë aftin për të tjero, për të ka qërë gërë dhe gërë! Gërë! Ekipi i Samurtari ka shënuar! Si soni së të tjere e rikurse! Këte janë emocionet jashtë zakonshme të cilë nga zëri një komentatori si Lat Grillo, që ka qënë shetë poktu dhe aju rëmbyë nga goli i dhuruar prej kushtës të emocionet jashtë zakonshme. Shumë gol fantastik dhe me vlera. Pa tjetër, se me përmërkoj. Pa marësisë goli kualifikimi. 2-0 në Vlorë, 2-1 këtu. Fadim Vokri. Po, patjetër. Sa i kishte bler nga Prishtina Partizani Beogradit, dhe ishte idhulli i on, domethënë shikonin Kosovën Vokrin me Prishtinën dhe bleu atë vit Partizani Beogradit dhe ishte shumë i tensionuar kur ka në Shqipëri, ishte frikë me kontaktu me gazetarët, nuk fiste fare. Edhe që diskutova me zonjën për problemin amatorit dhe profesionizmit. Ata kishin shpërblime atë ditë 8.000 dolar, kurse ne morëm 2 dolar në ditë. Dhe në bajtë dhe televizorat në dogan. Ky është e ndryshimi madhë. Fakt, ju bëtë ju shkaktuat jahon madhë, zonë e kam dihur shtypin në Spajnë atë ko, shfollu shumë për flamurtarën, një mori ishtë, gazetat e fliste për nuk ka më skuadrë të vogël, dhe madhë i kështë njërë me detaj historiku të skuadrës. Flisni se si mund të modernizojë stadiumi dhe...